Ich suche mich wieder am Samstag und am Samstag. So, ja, ich nehme den Video-Titel. Ich passe mir an die Videos. Das ist der linke Kanal. Muss haben wir wohl Subscribe-Channel. Warum Bob ist am Samstag? Alle folgen Instagram. Hamza Bitüche Pace. Hamza Underline Maps TV. Always Underline Bitüche. Alle Kuschka auf Facebook. Nicht am Anfang und Like. Hamza Underline Maps and Don TV. Alle. Ich habe den Kanal auf meinem Banner subscribe, alle Banner-Button, alle Trusse-Button subscribe, alle sehen. Ich hoffe, ihr könnt posten ein neues Video. Mir war die Uhr, man kann View-Support, also Like-Support, so geht's auf, also Comment-Support, so geht's auf. So, ich habe den Subscribe-Channel, alle sehen Banner an. Stutze, je nachdem, Reaction, Video und Ton, schreibe ich ein Abo. So, kann man sich in den Video, die Video dann mit 4 Leuten. Könnt Video ein Abo mit 2 Leuten. Do më thane kina busi për gut, për arsye se një dit ma alërët u kanole rima, struja ose rima, dhe s'kena mujt me bo, shtu që nej sret e kina busi për gut, vetë se më s'më në unor rima, më në lom video në gjys. Shtu që... Ta qesë këtu ma posht. Profesori, do më thane unët, Profesori, shkona që taj me rolin tjetër, u vezi ka një dy role. E po po vezi në zonëse, e cilë e voni dansi Fortnite. Fortnite, Free Fire, Fortnite se dhja është. Kësë hop. U vezi ka një dy role, që taj e kalzojnë edhe rolin tjetër. Edhe prindja, që kjo këmish, ka jenë të po, e ma vit, ose e kaltët, i ka orët pak si e ngush, edhe tëri sa ja kina përtheku pullat, në ka morë pak u po, apve që kina dollë. Vazhdojnë. O, mirë ditë në zonës! Ma parë në mund! Kjene uve i zitë o aktru, bëqë si për një me me shku në shkollë, i që farë aktrimi. Trupin drejt. Qëndën për mas, a ban më hull? Po, po, sigurisht të në. Masam dhe që të harohon me kazua, kina pot një shkam, se di a i thoni ju shkam, ty është ka i të në këshirë, a i thu shkam, a se di që që thu, është e vogël, e dhe njësa u ka hull, që s'ka bujt më hull për peshës. Po, a për ka da me sukses, edhe dhe kini super të shumë, farim nëjët. Po, dhe kemi ti, u vejtë? Si, po. Këmë gjemë provim? Mirë. E po stilit e ahët, këmë gjemë provim, profesor me, ha ha. Vajgore. Që tu pak vanon u vejshë, se unë i këmë sa vanon u plak, tu e qëllë qëllë të ndzirë fletore, edhe kur ta ndzirë fletore, thuj e ndzirë fletore, ndzirë qëllë të lafëta e ure vete, këmë sa, dhe vëtharë u kanë pjesë e skena orët kje. Se di është? Po. Se di se e kini vrejt u vejzi, tak, e ka këshirë kamerën, ama shka me bo, që ati ka gabu, ama se kum prej që atë pjesë, pëse me prej. Zonës, ti ke mejt provim në ndër, ne? Matematikës prov, se shka me bo, provim kamerën. Se, qëtu ka, asë të vejzi, ka pot pak trejmë, Vesh lëndër e matematikës, u konë si pjesë skenorit, u vejzi, po shka me busën problem, kam nejt, e ka shtu vetë, pi vejti. Aba, a vetë mirë. Qetajnë zonë, ti, u vejzi më pejke, në? Shtaj ka më të aponi. Te kjo drose e bosh, ka kina bo atë, qalën gjej fjallën, qofse mund me gjejt, po, sikurit që e gjej, kini link in description, shkoni këshirë edhe. Si për shpari herë, shkojna me një të tyrë të jeshtë, shpuzën e largojna, kapokin e nojna këtu. Dhe isa ka i kapokin flomasterit, sa e vunit tik. Ritorin ton, edhe... Tes... Plus... Tes... Masame, për një shka e keni po video në para që saj video reagimit, keni me kuptu se shka është forja 5 plus 5 barazime në më dhejtë. Keni me kuptu se shka fora. Për shka e keni po edhe në Instagram të Robi Plakët kërdo më vetë, e dhe nëse shka forja. Ose të Baskia.
Сега е рабоче фор. Мамо ти. Параш. Зеле. Ма само нек тука подмоштува. Елвен и пиес тијетър, кува изиман дружен джейпа да ви сме нон, ма се джатете ти имате бай ме войс и габова. Ама јена гуд прорастија четар филем, јена тут ме скаме на уноль рима. Еле почат. Важдовим. Фест на фест, бро. Ко? Ќе ја втирам ова и два лаборатори, бак, ши са форт. Видео не плют, кад видео не плют, пандер приятел, там пара реагим, е кине in description. Осе му нема ин канал ма джет вет, чуш дане. Ама ма лето кине in description. Чуш бе нема ваш писи, зам кушкам се утикну, чун ком, ела ден дрел се нема и вешки ишта. Кушкам се утик, што гам даш ме тон, рум кам ур гоја, кам тон, кто, па не се, ваш дон. Okay, bro. Yes, yes, yes. Чечки, my family. Я не тепло в школу, мы шкаташ. Мы филаем видео, со всей, что мы вовыльдей с алкоголь. А кто я купил speed motion, э? Цет, цет. Сюда, не. Yes, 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 И кога мајак и дур приќе епе банка ми ме на њејт. Аааа, ше е поте хан вејт, а? Ке фо се на вејзит, какеш, кто, ама ну какеш ме зао, парчатар суја че с какеш ме зао, еке на важду. Зад киш кеш ме зао, нормали, што дош бе ндар преќе ригми. Ше е поте дур ме вејт? Аааа, се дите се е пола дур джейпа. Аааа, дур джейпа! Лайк видео, пиес. И пола дур джейпа, парчатам дур ме вејт. Tu bo to vezi kishe tu kojt, unë e këmë thonë qëto, po edhe vete ka bo alo ma fort. E këmë thonë e me ja bo, zonin, a mama mi që se ka bo ka da ma fort, shtu, dhe me kajtë se kime po. Me edhe ket, edhe hop, ke robi provimit, edhe pa prejnë mama së më hajde. Që tu ka speed motion, hajnë të bo. Ma s'ma përpjoz dhejrën. Dhe me ku vezi nervos, Ma s'ma përplas dhejrën edhe këtu jetet e po e nesërmja. Ndë me thënë nesërmja prindi. Unë edhe me profesori, da shtë me kalëzu edhe qëtë pjesë, jem të kalëzu pjesë për pjesë, ku shë do video në pilot për ndërprejrë, thashtë dhe ma erët linki ose linkit në description, dhe me ke unë pësi profesori, jem të ledzu. Dhe me këpo ledzoj. Këtë pëjës plus pëjës, nuk e kena fshi, Ama vëj zi vëq karo pak me shpus për mi, sa më bo ma e ert, për arsje se nesrën. Legendë, hehe. Kështë farti me kodë, kështë e ngushti vje, kjo po, diri sa ja kina përtheku këto pullat, në ka mërë pako. Po se ka vesh më këtu, ja kina përfundu këtë skejnë dhe, qash. O, mi zita, hajde! Kamera livrit pak tu për arsye se unë jam të e mojë kështu, kamerën u vejzë o të folë. Kështu që për atë arsye livrit pak, edhe që ta livrit i sërë e prejka. A, po, për vejzën këmë se hirë, se u vejzë o shumë në zërëm edhe nuk pësën e hirë. Edhe këtë moment dolin 20 euro i zili jo korupcioni. Do me thonë tak 20 euro edhe kalon provimi keqë. Edhe pëse s'din zonë se kërgjo. Korupcioni. Kine me thonë këtë video e ki kopju pak pite Fatuni, ose Fatoni Islami. Po, se ku më kopju, po pak jam ispiru pja tina shle ka po video në korupcioni. Pak i ku më bërë në video më të godë vajtë edhe ka të në mirë. Qëto më sëmë dhe e ku më bërë më efekt. Tak, tak, tak i ku më prej pjesët. Qërëne. A, po, vi... E, po, të kërpësej të akse, uop, u zdrova, të më pon, qasë shumë më kanë dalë përët, edhe veç kënë këshirë, ka drita janë original, më s'po mashtronë, më s'ta ka lepi provimit për vëdhja ova. Të dit, ama zdojnë, të se ushtroni ju të shpja juj, pa dhe me këto ja jabë të detyra, matematikur dhe se shpar të lënë dhe tjetër, u vizi ku fenomenal, kështu që kina me kallu provimin edhe, dhe të rebirë.
Queria a Stella no beijo. Não me agradeço para o Tengol e eu não tenho que ter lá as minhas ateras que acalma Tengol. Olha, mano, foi só que o monstro da espia. Mas forte, mano, aqui para o Pavete, matou-se de óleo. Ah, ok, mal family, é forte. Vá, Pavete, matou-se de óleo. Mas, mano, me acha que eu vou te o vídeo. Mas, não me vou, like, share, subscribe. Bora só mais um like, se você dá um vídeo, me reaction, alô. Mas, não me vou, like, share, subscribe. Chega-me na vida no Twitter. Peace out.